mbrohen të drejtat e konsumatorit? Të drejtat e konsumatorit mbrohen në proporcion të drejt me nivelin ose sasinë, vëllimin e zbatushmërisë së ligjeve. Nëse kemi parasysh faktin se zbatushmëria e ligjeve në Republikën e Kosovës është akoma 9-40%, atëherë mund të themi se mesatare është 9-40% ndërsa ka ligje që nuk zbatohen fare. Sa i përket ligjit për mbrojtjen e konsumatorit, a mendon që do duhet të shtojë diçka? Para se të shtojmë diçka ligjit për mbrojtjen e konsumatorit, ne kemi pas fatin privilegjin që të marr pjesë në hartimin dhe plotësimin e amandamentimin e tri ligjeve të fundit. Mendoj se paraprakisht duhet ligjit të zbatohet 100%. Dhe në kuadrën e këtij zbatimi të ligjit, unë pres që qeveria i gjithë sistemi, pra edhe kuvendi, prezidenca, ministrit, në veçanti ministria e tregtisë dhe industrisë, të fillojnë të njohin qytetarin konsumator, familjen konsumatore, që një herë janë edhe taksapagues dhe gjenerues kryesor të buxhetit, nga financohen ato dhe të cilin menaxhojnë. Pra, fillimisht njohja, pastaj mund të flasim edhe për plotësimin e ligjit për mbrojtjen e konsumatorit, programit për mbrojtjen e konsumatorit e disa të tjera. Së fundmi është miratuar ligji për mbrojtjen e konkurrencës. A mendoni që ka më ndikuar ky ligj edhe në konsumatorin? Do të duhet të ishte mirë, prognozë e mirë, ëndër e mirë, dëshirë e mirë që të ndikoj. Por duke parë se të gjitha ligjet mbaren nga politika, nga politizimet, të gjitha menaxhmentet, të gjitha agjensionet, të gjitha rregullatorët, të gjitha ndërmarrjet publike janë të politizuara, unë të jemi sinqert, shumë pak ose hiç nuk pres asgjë më të mirën nga asgjë ligjëri për mbrojtjen e konkurrencës.